filloj të lëkundej dhëmbemi për, pastaj më ronë në dorë si gjithja në gjyror, ofër ti më doli një dhëmbiri, dhe buzëqeshja ime prapë kohi e shi, për gjdo më njës dhëmbin e pastroj, e zgjedi ushqimin që mos të dëmtoj, kam një porosi, për ju o fëmi, ruani dhëmbët që janë si fjori.